Gjetjet e fundit tregojnë se njerëzit përdornin drogë në Spanjë 3000 vjet më parë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sipas një studimi të ri, njerëzit po konsumonin shumë drogëra halucinogjene në Spanjë rreth 3000 vjet më parë. Shkencëtarët thonë se qimet nga një vend varrimi në Menorca tregojnë se qytetërimet e lashta njerëzore përdorën droga që rrjedhin nga bimët dhe shkuret. Besohet të jetë dëshmia më e vjetër e drejtë për drejtë në Evropë e njerëzve që marrin droga halucinogjene. Ata do të kishin shkaktuar deliri dhe halucinacione, zbuluan studiuesit. Gjetjet të publikuara në revistën Scientific Reports treguan shenja të aktivitetit njerëzor në shpellën e Skritës, në anën jugperëndimore të Menorca. Shpella strehon më shumë se 200 vare njerëzore dhe besohet se ka shërbyer si një vend rituali dhe funerari për rreth 600 vjet, deri në vitin 805. Studiuesit zbuluan se substancat, të cilat kishin potencialin të ishin mjaft të forta, mund të ishin përdorur si pjesë e ritualeve të mbajtura në shpellë. Këto mund të kenë përfshirë shaman të cilët ishin në gjendje të kontrollonin efektet anësore të barnave bimore. Analiza e bravave, të cilat ishin lyrë me ngjyrë të kuqe gjatë ritualeve të lashta dhe mund të kishin ardhur nga më shumë se një person, zbuloi tre substanca psikoaktive. Së bashku me atropinën dhe skopolaminën, të cilat nxisin halucinacione, shkencëtarët gjetën epedrin, e cila rrit energjinë dhe vigjilencën. Studiuesit vunë re gjithashtu se në shpellë u gjetën kontejner me motive spirale të gdhendura në kapak. Disa studiues, thuhet në raport, e kanë konsideruar këtë të përfaqësoj gjendjet e ndryshuara të ndërgjegjes së një personi ndërsa është në ndikimin e halucinogjenëve. Dëshmitë e mëparshme të përdorimit të drogës prahistorike në Evropë ishin bazuar në prova indirekte, siç është shfaqja e bimëve të drogës në përshkrimet artistike.